Mirëmëngjesi, dashur dëgjues, klani dëgjues të Radios Klan 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka zgjidhur domethënë pak a shumë një lloj si dje. Në fakt ka pak re të shtuara, por re të holla të vogla të parezikshme dhe parashikohet që temperatura pak a shumë ka përqenë si dita djeshme, një mod kryesisht si dje, domethënë me diell, me shumë pak re dhe kryesisht një mod i thjellët. Dashur miq, ne sot jemi e martë, data është 29 tetor 2024, eksakte ora 7 pa pak sekonda. Edhe si çdo mëngjes të mos harroni dhe nxitoni dashamirësi një orë më parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Cila është tema e ditës së sotme, tema e cila tashmë ka dalë edhe në ekran? Hajde te mami, po i thriste një grua qenit të saj. Hajde te mami, po i thriste një grua qenit të saj. Sipas teje, është normal apo anormal ky lloj reagimi? Hajde te mami, i thoshte gruaja qenit të saj. Sipas teje, personalisht, është normal apo anormal ky lloj reagimi? Natyrisht, pa fyerje, pa kështu bullizëm. Ju ftoj dashur miq për të dhënë mendimet dhe opinionet tuaja që në pikë të mëngjesit në 069 40 41 003. E nisim të mëngjes me Rita. Telefonat në mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Jam Teuta Kasnadurshi. O, Teuta, si u këtive ti mirje? Mirë, faleminderit, juve mirë. Mirë, bukuri. Hami Teut. Tashi ju mora për këtë temën që me thënë drejtën më ka intriguja shma, se gjithmonë kjo, kur ndigjoj njerët, i të hajde ke mami, hajde ke babi, Nuk e pranon ti, po pse çat ke gjë? Është figurative, sigurisht se nuk është e jema, pa diskutim. Ja të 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 ka, për mua. Por ti, po. Është normal, e, po ka është vetëm për... Gjithmonë për vetën tënde, po. Nusja vlaj tim, vlaj imi, kel ka një qenë. Po. Edhe kujdese me gjithë mirat e mbajnë atë qenin në ati ku tjenë për indien. Aha. Edhe kur toj unë atje, i thënë përshëndet e halën. Përshëndet e halën. Aha. Edhe i thash, nuk i kuptoj, thash halla qenit, jam una pa halla qunave që ka dy quna florit. Si pluma. Që pulluma nga gjitha anë, da që të buku, da të silë, që më shumëtor, që jam burë. Aha. E kështu që le ta mbaj, kush e don, kush ta ashtu e respektoj, kush e mban, po që te nuk e pranoj kur i thënë hajde ke mami, hajde ke babi. Aha. Nuk e pranoj. Nuk e bëj dot fëmin e vllaj me qenj. Edhe ai nuk e di flas ju ajo, apo flas gjithë në përgjithësi, që i thënë hajde ke qenj, nuk e imaginoj dot hajde ke mami në parë. Të thojnë, hajde ke mami, të pas këmit si po lume, dhe shkuna figurative është ajo, se nuk është e jema mami figurative, jo mami, le të thojnë. Si ti thojnë? Në gjëtë tjetë të dush, jo hajde ke mami. Po të thush, mëse edhe teze nuk i thu dot. Unë nuk e pranoj dot. Nuk e pranoj. Ato le të thojnë, se e kam gjellë dhe, po unë nuk mundem të pranoj. E kuptoj. Mirë, dashur, falenderoj shumë për telefonatën. Gjithë të mirat, shëndet. Faleminderit, rrofsh. Telefonata në mëngjesi. Në mëngjesi, Alta. Kush jeni nga Prishtinë? Drita nga Elbasani. Hami, Drita. Shemi, si jeni uve? Mirë, bukuri. Sa për temë, no, Alta, nuk është normale me i thëmë, qenit, hajtë të mami. Sa do t'jetë figurative, po pra? Nuk i thue. Apo jo, nuk është normale, edhe ne kemi qenë në shtëpi. Kam edhe unë qenë, ma që e një edhe, kam shumë të bukur, kam shumë të mirë. Po nuk mund të të majtë të mami. Po që ka njërës që thonë ka? Ka, pa të duash ti. Ka të duash ti. A e kuptoj, si e për mami. Mirë. E morave, shumë mirë, motor, faleminderit. Telefonata i mëngjesi. Mëngjesi. Ku shini nga Prishtinë? Fatë mirë që gjithë një. A më fatë? A të rëpoja. Bujrum. I shala nuk vjenë vakti me thonë burri, hajde të baba, se do është, hajde të nona, diçka më ashtu, për i shala nuk po burri me thonë qenit, hajde ke baba, të bel diçka si. E kam të gjuar, të baba jo, të babi. Të babi, pa pra kjo, në zja, kohën e bëjnë njerëzit, por të shkojnë të ashtë një janë në qenë,
kafsh janë të mira, janë shumë, por çdo kafshë ka respektin e vet, dhe ka belja, ka gjithçfarë shpend. Po mirë. Ti thuash, hajde ke mami, hajde ke babi, qenit, më shku dashnia në qen, kjo është kulmi njerëzi. Po mirë, atëherë pse i thot ajo ishte fejuar vet, o kafsh? Po prapë, ta shko kalu dashnia nga njerëzit e kafsht. Respekti, dashnia, thua qenit, hajde ke babi, ti e nesh për mu, por... I respektu më, aldo se janë tema shumë. Në që është del me desë qytetit, me qenë ajo, ose aje, janë shturpin, a më dëshirë me pas fëmine, fëmine sa të jo se fëmine, pa të kesh qenit, i thurë qenit, hajde ke mami, hajde ke babi. Ju në flenë edhe me tom vëmë, janë shturpin. E logikoj unë kështu, qenit ka vendin e vetë, i thurë në malësurët atjet, ke dhera, i qetë me hangër, shku në lanë durët, ajo flen me sen, për kërë është turpi bosë, është maskallë. Unë e logikoj kështu, unë është ajo më gabim të kërkoj falje. Ndoshta. Mila, falenderoj shumë për telefonatën. Okej. Ashpër diskutimet. Me gjitha të, ne vazhdojmë presim se duan qërë ndodhë. Në fillim fare marrin këta që janë kundër, hyjnë gjithë. Pastaj nga ora 8 e paktur, edhe fillojnë që qetësojnë, që pse më çfarë gjë të keq, Delnjona, që thotë gjithmonë. S'ka asgjë të keq, edhe pastaj fillojnë zbutëra. Dhe nga fundi, plasin ndoshta me bara spesh. Megjithatë ne këtu jemi 069 40 41 003. Pam, mirë. Telefonata e mëngjesit. Mëngjes, Aldo. Kush jeni, nga fisni? Arbeni nga Tirana, shoferi që u thon për ditë. A më ben. Si jeni? Mirë, bukur. Keni kapur një temë shumë bukur. Në fakt, unë nga natyra jam çik animalist, unë kam dy mace në shtëpi, të drejtë, një mace dhe një maçok. Me të drejtën, kafshët janë këtu heqje stresi e jashtëzakonshme. Qartë. Ti themi gjërat siç janë, si më thënë, edhe unë biles edhe këto qen që kam këtej rreth e rrotull. Kujdes tash një çik. Au, Rabeni e mos, dinat. Telefonata më ngjesi. Provim tjetrën. Më ngjes telefonata. Edhe ky. A do rrimë për emisionin. Mirë. Por ai që nuk bie, ai që nuk bie gjithmonë është zogu i Tiranës me dramat e veta. Zogu! Një mëngjes, Aldo, përshëndetje, një mëngjes, përshëndetje, gjithë ditë mbarë, dhe mra ditë e markë, tekst akoma një pjesë e mirë në fakte shqiptarëve vazhdojnë, i drejtojnë që të flasët janë shumë besimtar, apo te i qeve markë, është një ditë shumë e mirë, është e vërtet në tema, po për të lutur, katolik, musliman, jemi që gjithë njësoj me thënë vërtën, Zoti është i madhë ati që është i mfalë o zema, e gjithë të gjëra të këqia e kej që ata kaluar mund të themi zema, dhe nuk duhet të këtem më kokën pas. Teksa kjo është për ju dhe më e mirë për syne të uiqe që është e vërtejta, a i do po, se të nuk është asë. A, për syne të uiqe të? Po pëse është periudë mirë kjo? Si është puna? Atere, po diskutoj e dhe me një mikeshën, ti me mjekë e shumë e mjekë. Po sira mua beti që po diskutoj e ti? Po kështë bërë një fmit vogël, 5 vjetë synetit e thashën, maj ti, se dhe unë ja bërë synetit, dhe më qenë 6 vjetë që ta bërë mamaja. E shlof që ja thethë, ja i qethër. Si jam që... Si? Jo, si jam që ta kohë, ma se të do t'i bëjë permanent ka qurejnë e pra zë mamu, po përmën e mesin. Do bëjë shkurejnë, do bëjë shkurejnë, a i më të portokallia, thuja, si ka, aha. Si, e duke shumë special për Halloween, Aldo. Po ti s'ke nevoj më shpirt. Po pse, s'duhet shumtohesh për zemra ime, ti për bukurie, për Halloween, tamam. S'ka nevoj të bësh asgjë. Po jo pa që t'mas atere ideja festës Halloween, dhe është një festë në të mëtaj që ne t'maskojme, unë kam qenë vjetë me gërsheta teksa, vitin e kaluar si një zanë mali, një zonjë në rume, si një zonjë në rume, pa. Kurse këtë vit është një diçka shumë e bukur, Aldo, do me thënë, është përgatitur stafi i një kuratorë të imazhit, cilët e kanë... Po që kuratori imazhit, kemë më kapë një një cepa të kuratori imazhit, a ma në bukur? Se për mua shumë i rëndësishë në emisioni, dhe ma unë e kushtoj shumë rëndësi, dhe me të programit, po për duke pirua që të kserumi, si urës, si të kremi, së përpër që nuk duhet hejtë... Në ndje për gjithë më bëtë tensionetit, apaj harove? Epis, unë jam bërë ku kam qenë 6 vjetë synet, dhe mbaj mëndë dhe ma që mami më të pasvesh një fustan atëhere. Priti. Edhe ku kam qenë 6 vjetë që unë do me thënë ka qenë një fustan i ba deri në fundë kam dhe që kam pasvesh shumë. Po pse i bardë? E mbaj mëndë una? Botra, pse i bardë? Nuk i...
po nuk e di dhe me zim ka pas dal narkoza të regon ma mi më bëra me rap se quni vetër më t'i quna, kupton? Na bëjmë djallin si netan, të da dësh organizuar një drek shumë e ma dhe vetër me gra e ka pas bëjmë. E kema atë fustanin ja? Unë nuk vesh fustan, unë jam mashku në kam të të roba. Por të mbështetur, du më thënë, synën të likun, i duhet ta mbështesim, apo jo? Patjetër që po. Këto kanë vetë meshkujt e bërë synet, janë më të bukur se më. Meshkujt e bërë synet. Po ti më fal, po ti nga i di. Atë, unë mendoj të shiko. Ha. E shumë vetë vetë një më vë, se janë bërë synet kanë vetë vetë më bukur. Po, atë bë. Ne do të shohim gjithë se qetë. Ore, mos do të bëhet synet ai çuni që vjen nga mbrapa. Ç'është ai? A je bërë synet? Jeni bërë synet ju? Ikos, ke punë. Po. Urime. Ah, çeta vërsin. Po, Aldo. Është i vërsin net ideali, sa bukur ka lezet. Meshkujt e vërsin net janë shumë mirë, Aldo. Është fakt. Zogu. Atëherë për të mbështetur këtë bërin synet njerëzve nesër, megjithëse është data 30, do duhet të japësh një shenjë simbolike, domethënë që ne i mbështesim. Po jam bërë një është të bëjt apret fare, se më duhet të qonë, unë shqyqy që e kam. Mire, dakord. Po zemra më duhet, o zemra, unë shqyqy që e kam që futi, kam ndryshu të shiu, në lali, o pesër do fminje të pasnesër, o zemra. Me qarë më... Nuk jam vetëm gjujt. Me u së bërë. O zemra, nuk kemi vetëm prit, kemi dhe gjujt tani, të lutem. Qarë, tani, më të gjë pak, zogu. Nesër, na duhet një fustan, në shenjë simbolike, për pak, dhe më thënë, ke parasysh që të ne t'jemi në mështetje. A, jo po. Ej, po, nuk jam trans, o zemra, nuk mund t'a vezë. Edhe një herë, dëgjosh apo të them. Ty që komon, aty ku të dhe më shumë. Në shenjë simbolike, për të mbështetur luftën për shenjë të liku. Shenjë simbolike. Që i vjerë? Po, fustam e zëzëmi, se në thonë vërtet... Jo, fustam e zëzëmi, shumë fustanti, jo. Në se ke bënë, unë vishën 100% me roba mashkullore. E shofë, të mos këtë të kërë. Unë kam ndryshu shumë. Unë në gjdo dhe drejtimi kam ndryshu shumë. A për hajë e për të... Ja, ore, vdek shatë tonë, ja, si të shikë, do pysë të dashurin tënë. Pa tjetër, o zema, nuk kam dhe por tjerë dhe sulmus nuk njëj të në kam. E pra, nuk tu është e busta. E bukur shumë, e bukur. Po që pri vetëm por tjerë, dalë me unë një sulmus të vangë, le vetëm por tjerë. Ta shia mund sulmus, dhe në planet e një më ta, për ta është të bëj një fmi. Me usë bëhe? Jo, më zema, pëse, o, si, shiko, se më dhjinë të gjë nuk mund të jesë në temi shumë herë të lutë, Aldo. Kjo hapsira televizive momentale nuk më pëlqenë shumë zema, shumë herët për mua. Unë duha të shpërthej, më kuptanë. Po shpërthej, më hapa të sulle nesë, shpërthej. Jo, shiko, unë të thashe ditën e shtunë dhe më të okej, po ti nuk manë, më të ke njimi punë, më të ta shkarën që i më të kure keme qesë për të dalë zogu, e unë thashtë, gara 7-8 pajqerek manë, më shumë të ti më, që të lutëm i dashurin, të lutëm, të lutëm, nuk jam i dashurit, më shumë atë rrë. Pa, po? Ja. Po pra, është po, unë e kuptova që është po. Ja. Me punën nuk bëhet shaka. Zogu, nesër do ashtë fasullet dhe do shpërthesh. Mira? Do shohim shpërthimin tënë. Nëse shpërthen, atëre po mund të marim konsiderat ndrimin e orari. Pa si të shpërthej, po mund të mbinë atë ato o qënë, qatë shpërthejon? Ha fasullet. Pa si, dhe po, si shpërthej, u shpërthej. A, u, fillojme të një, bërë e bakë shifare. Ha fasullet, si të cerojnë. Në regull, nesër që në orën 4-5, kur jo më qarë, 107 do dali, mas diskutohet fare. E të në venë, ora po, 7:18 minuta. Vjoni miqë për të prenotuar në 069-20-21-003, pikrishë në Klan dhe njëkosishë në Radio Komtare, Radio Klan, në frekuencen 92.9 në FM. Ku jeti të kërkova në për rrugë e në për shkronja në do nuk po të gjem dhe jeti që të kërkova pa gjazi dashurova e s'jemi më bashkë s'jemi më
njërë. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga flisni? Miktovani nga Porazit. O, Miktovani, që bëndi si këtive? Mirë, bla urdo. Sa për temën. Aha. Unë jam pro. Jam pro. Vetëm për qëta. Me zi t'i gjoj, pa? E pa jam t'ibon, jam neci. Aha. Për t'i qëta. Kur t'ra? Kur shkoj, kur afrojsh t'i shpia, kjo s'te keni qenë. Kur afrojsh t'i shpia, i pari pari që t'deshe t'era është. Në gjeni? Po. A i kuptoj. Pra, do në dashuri pa kushte? Nuk dhe të pa. Nuk zhëtë rastro kurë. E qartë. Ata mos e thuaj, për nejse. Mirë, da të frenderoj shumë. Telefonata mi mëgjesi. Alo. Mi mëgjesi. Alo, përshëndet e Aldo. Përshëndet e... Kush jeni ju? Unë jam Foto nga Tirana. Foto? Po. Po, Foto. E di qa shqecimi kam unë? Në lidhje me? Ato ti thërrasi qenit, mami, babi, si ti doj kokrej qefi. Problemi është se kemi pa dhe jashtë. Po? Të marrë një tuf me qese mrapa, ato goca dhe të marrë dhe me qeshe tisin. E vërtet. Nuk po kalojmë do të nga trotuaret këtë një përësit. E vërtet. Kalojmë trotuaret të për i shkelë në përgjët për të pa qëzet. Duhet kujdesi. Jo, dakord, duhet kujdesi, pa diskutim. Pa diskutim që duhet. Jo, është duhet dhe mave kujdesi, mafë, jo, Sigurisht. Mirë bla, falenderoj shumë të telefonatën, rovë që nga morit, gjithë të mina. Provojnë tjetërën, telefonata e mëngjesi. Përshëndetje, unë jam Berti nga Elbasani, u kam marrë dhe e tjera. A, Berto. Jam me vlajnë tim këtu. Fala. Kamili, gjithashtu nga Elbasani. Asa, mirë. Dhe mendoj që është normale që të keni që thua të keqen mami, të keqen babi, ose... Ti vetë keqen? Ti flasës e të në momentin që a i qenë vjenë në shvinë time, bëtë pjesë e familjes time. E vërtet. Bëtë pjesë e familjes time. E vërtet. Kam një mendim të kundërt me vllajin tim, për shkak se... Vllaji nuk e do? Nuk mendoj se është normale ti thrasësh një fëmijë të keqen mami. Ah. Ti vllaj tjetër, po. Na ka falë Zotin. E qartë. Bemima, shiko, kjo është prejve figurative është të burse, nuk është të shpami me gjithë men. Po e di me varët si e mërë ti se... Ja, për shumë, si flasme në të dy, të bo vllaj, po tani nësë jemi vlezër, apo jo? Po është të shpreje. Po në mendimin tim, për shumë, edhe është një pjesë sigur është mamaja vetë, sepse mami im, për shumë, ne kemi po, mami në shenjë dashurie, o burse, po se me ushqen. E lanë kësu, edhe gjithë ju është mija vetë, ta kuptohë, edhe për nesë dhe më të keqen mami, me ndoj të shumë mami. Ti nuk e vërë e, sepse e keni. Po. Por do flasim bashkë kur të mos të keni. Aje, për qëtë. Aje. Unë s'ka qenë, për ne po thëmë. Lapi që bje. Mirë, la, farëderojë shumë. Telefonata e mëngjesi. Mëngjesi. Ku shini nga flisni? Adela nga Piran. Adela, hami? Mirë, buguri. Ani, këtë tema më tërhoqë shumë në ndjekë vazhdimisht, vetë jam psikologe. Edhe të da flas pak edhe nga ana profesionale të doshta. Po me krizojmë gjëra që nuk janë normale. Që në thotë, ti thua shkeni, mami, babi, goca, më falë, po një fëmijë e 2 vjetë, si nuk janë të goqë që... Jo, nuk i thua që ti qeni, po i thua si plumë. Nuk, se s'ke si jashtë vegonë, një fëmijë në rrugë të të shikon dhe thotë, O mami thot, po qeni si doli nga barku. Po mima, atë pyet për vetë i bratë punë, si doli nga barku. E pra. Edhe shpjegoj operacionin që shëtër janë. Po, një fëmijë e 2 vjeç nuk i shpjegoj do të operacionit. I shpjegoj mami të babi, u deshën shumë dhe linde ti. Aha. Dhe mami hajti në më të barku. Po mire dhe qenin, e deshëm shumë dhe e morëm. Po, e deshëm shumë dhe e morëm. Nëse, mendimi im është që janë të gjyre që janë shumë kategorike. Në regull, e respektoj mendimin, pa diskutim. Mam, bab, fmi, vajz, djallë, zoti bën atë që është. Dhe e të marrë në objekt dhe të identifikohet si fmija, kam faj përsaj këta që jetë me unë identifikohem si tret. E qartë. E da që të frenderoj shumë për telefonatë, rovë që në more. Telefonatë e mëngjesi. Alo. Mi e mëngjes. Mi e mëngjes, Unë jam Lulita. Vetëm ngri pak zërin lutem, po? Jam Lulita Elbasan. Aha. Edhe për këtë temë që ke vënë, nuk më pëlqen fare se keni, nuk i thonë dot mami. Po. Hajde te mami, si qofta?
Qeni është qenë, vërtet dashuri ti je, po mami është qenë, jo, jo qenë. Po mi ti ke dëgjuar që ka gra ose zënjusha që i thon. E i thon, po nuk ishte. Nuk është. Edhe sidomos me fe njëra ju qeni nuk lejohet të mbahet brenda. Me kë femi zemër? Me fen ton, me fen islam. Po kush ta? Ku e keni thuar? Kush ta të gjithë edhe edhe o xhallar të gjithë flasin ashtu, ashtu flitet. Edhe nga Zoti ashtu thon. E çapa e ke lexuar gjithë Kur'anin dhe apo? E kam lexuar, po si. Pa ke kuptuar? Qeni mbahet aty për jashtë, ti bësh kasolle, ti jap çaj, pi. Ma gjej pak në cilin rresht e thot. Në cilin faqe? Po, ta gjejon, ta gjejon. A e mirë, erdha pas gjeta. Jo ti thua qenit mami, hajde te mami. E qartë. E qartë. Është fëmia që ti thua hajde te mami, ajo të jep dashurinë ta mami. E kuptova. Ato mos thuaj. Gjithë mirë. Mirë, zemra. Faleminderit. Mirë, s'ka asgjë të keqe. Mendi kjo dhunja, halli-hallit nuk i ngjat. Ora po u e 28 more si iki minuta cmeret vesh. 069 20 41 003. Hapi sy dhe me guxim vështro vetëm, sa do të vështirë ta shohësh ti jetën. Vetëm guxo, vetëm lufto. Një dështirë, një humbje, një lëndim tjetër. A të fshihem, a të them të vërtetën. Ti mos u frikso, është e vështirë, po ti mos u dorëzo. Doja dalë vetëm, ja për një tjetër. Mashkulla femër, lufto me zemër. Vetëm lufto, ëndra të gjallë. Ti nuk je vetëm, mos kërko tjetër. Mashkulla femër, lufto me zemër. Vetëm lufto, ëndra të gjallë. I e di që përse humbin do të rritëm. Ne të gjithë sot leta mundin vetë frikën. Vetëm gudo, vetëm lufto. Një dështirë, një humbje, një lëndim tjetër. A të fshihem, a të thëmë të vërtetën. Ti mos u frikso, është e vështirë, po ti mos u dorëzo. Doja dhe vetëm, jam për një tjetër. Mashkulla femër, lufto me zemër. Vetëm lufto, film që e shikoja vetëm vetë. Së shdo ditë e shorutin, nga doj që tako jetë. Gënjejnë për përlitën, pas të qeshin dhe zvaritën. Mendojnë se janë të qetë, e kam kaluar vetë. Ti rëzohesh ata ecin, ti këzohesh ata heshtin. Ti pëndohesh ata presin, ti rinjallesh ata vetën. Shumë për marra më dhe lotë, dhe së vetë është farë të thotë. Dhe do vërtet e lirin, e vërtet. Tete pranë të një mëngjesi. Alo. Mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Alda. Ku është jeni nga Prishti? Jem Manjola nga Tirana. Lola, si e ti? Po, mirë. Për temën do një diskuton një. Tani, unë kam një qenë, po unë zemër shpirt të tëra, ja tham. Dashuri të tëra. Po nga një herë, më shkon goja i them edhe, hajde të mami. Po, pra, po. Nuk ka në i gjë, për shumë. Asë gjë. Po, unë nuk ja them për dita, për shembull, se është si gjuna, thojnë. Në momentin që ti ndjen një dashuri të fortë, se... Po, mam nuk i them shumë rrallë në i herë që më shkon goja. Shkon goja, exakt. Se, për shembull, fëmija nuk mund krasot me kafshën. Po, as vjetë një skutim ajo, që thua? A që dashur është kafsha, po nuk e di, nuk e krasoj dot, për shembull. Të tërat mirat i ka, të tëra ja them. Po, hajde te mami ja. E kuptoj. Po, shu e marron, varet tani. Ka një herë shkon goja.
Po. Nga e herë qëfar. Shkon, shkon. E qartë, e qartë, e qartë. Shkon, po, pa dhe dashje me i fjallë. E kuptova. E dashur të frenderoj shumë për telefonatën. Rovë që në more. Gjithë të mirat. Telefonata i mëgjesi. Mi mëgjesi, Aldo. Kush jeni nga pisni? Isaj nga Tirana. Ha, më Isa. Mirë, Aldo, mirë, ti mirë. Mirë, mirë. Shive shuri. A, do. Sa për temën. Tani si mas të e, kush ka më shumë se nuk qenë në shpia, nuk kanë qitë. Edhe një herë lutem? Si mbas kujtë? Si mbas asë shumë... Ma... Nuk kanë qenë gjithë familjet. Mirë, ata që kanë, ata që kanë. Po, po... Tani, a njeri ju e kalin qenin? Apo njeri ju kalin smin? Mhm. Pra ti e kundër? Se i thani e? Po, pra, po, po, thani e është... Në regu. Ate ke mami mund t'i thush smis, po jo qeni, se te ke lin ti qeni. E qartë, e qartë. Bravo, po të shkoj e mami. Pjesa me e mave, që këtën hajte ke mami janë ato familje që nuk kanë smi, e kam pa unë. Nuk është ashtu, jo, së shë vërdet, jo. Po, po, kam pa... Po, po, thot, po, unë thëmë së shë vërdet, po, po. Prito, Aldo, prit. Po, pres. Nuk familje që kam pa unë, që kam... Që kam pres, që aqë sa kam... Ke par një. Po, që kam pa unë. Okej, ke par një, po. Jo, jo, shumë familje që s'kanë smi, majnë qenë shpi shumë. Po edhe ata që kanë fëmijë kanë dhe qenë. Ha? Edhe ata që kanë fëmijë kanë dhe qenë, për shumë, ka shumë familje. Po, po, më ka rezultu mu pjesa me... A të ka shulluar ty? A, okej. Ato i sojnë hajde ke mami. Aha, mirë bla. Falenderoj shumë për telefonatën, në rrofshin amore dhe të uroj gjithë të mirat. Okej, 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 okej. Se mos e gjithë në të fundit, dhjetë e mohabet. Po nejse, i bjetë kemi shumë, shumë pak momente e publicitet për të rikëtyr për të rikëtyr në studio, nuk vënojmi. Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë. Vjoni da shumë që për të prenotuar 069-2021-003. Mirë, pa 19 ora, pa 19 minuta, vjojmë me telefonatat. Mirë më gjësi. Alo, mirë më gjësi. Kush jeni nga pisni? Unë jam Malvina dhe flasë nga Italia. Malvina, buongiorno. Si dukesh? Buongiorno. Atëherë, dhe të flisja për temën? Pa tjetër, pa tjetër. Atëherë, unë kam një matë në shpi edhe kështu që... Doja të thoja, se të gjova shumë, shumë, shumë gjëra aty edhe them këta. Në qoftë të ti e rritë një matë se vetë, është si një fëmi që ti e ke rritur po sa ka lindur. Edhe kështu që, jo të shpëtëngoja, po normalmente si i sirë fëmijës, hajde të mami, do t'i thratë të shetë ataj. Shpiti më. Po nuk është vërtet pytja që sa dhe zëtëria ka për përpara, që jo po nuk mund të kratosh fëmin me kafshë, nuk është vërtet. Unë e kam rritur atë masë vetë, edhe unë e them gjithmonë, ju më shpëton, po i them, plot gorën i them, hajde të mami. Sepse dhajnë e mua, më do të po kësi mund t'je mund më mëja sajtë. E qartë, e qartë, e qartë, e qartë. Gjë, është knajsi, është knajsi. Më vjen mirë që në morën telefon. Të uroj gjithë të mirë. Falim dhe, edhe unë të Aldo, gjithë mirë, atë rëpap. Shonë të të mbarësi. Telefonata mi mëgjesi. Aldo. Mi mëgjes? Mi mëgjesi, Aldo. Po, ku shenë nga pjesni? Shkëllqimi jam nga Vlora. Po, gjigan dhe mo. Që kemi jo, Flori, mire? Ja, si përshkruaj. Kjo tema sot është shumë e bukur kjo. Po kam dy mendime vetëm mos më para gjokohë, dhe gjo mua, kam të vërteta, shumë të vërteta. Të respektuar mendime që ke, po. Sot, kjo rini, këto gratë e sëshme, këto të rini e sëshme, i kanë arruar fëmi të thonë të keqe hajtjet e mami. Ja, nuk është ashtu. Jo, thonë më shumë qenëve, duonë më shumë qenë na fëmit. Ja, nuk është ashtu. Jo, jo, ta se mirë të një tëtë, kam pa rrugës u plotë. Mi, mu mund të ketë, pa mund të ketë. E marin qenin këtu, e përgëzojnë këtu, apër pityrës, edhe i puthin qënë. Pa. Ta se më burore këtë. Jo, që është burore. Rini e stoshme, to gratë e stoshme, kanë arruar, ja kanë arruar e mbrin fëmis të thonë mamë, të keqe mamë, të keqe babi. Ma shënë e këtë trendaj, nuk ma merë mëndja. Jo, jo, për shpyrë të plakut, po ta se më burore këtë. E qërë, burore, në regu, në regu. Mirë, bla. Gjondi, një, e dyta është kjo, do vi një kohë që se mos lindë gruja qënore. E, mirë tani, mos ka dhe me ekstreme dhe burë. Jo, jo, po shpyrë të plaku to. Po lërë shpyrë të plaku tani, mos më zërbej për shugjera shkot. Mirë se për bëjt shakaun për shakajte. Nga që te për shpyrë të plaku, të thash, e mori sërëzisht.
Ajde po bësh aka. Ajde Flori. Tali, bësh aka me shpinën e plagut. Mirë, jemi me figurën e Florit. Djalo hëmë. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi Aldo këtë nga Flora, me një kohë të bukur sot. Aha. Po këta i qetësi, qetësi, ja, ka fillua pak trafiku tani në Vlorë, po që e përgjigjesh me qetësi përveç disa gjëra të vogla që ne kemi gjithmonë ajo diet. Pa kamer, po në... Po është një djalë, Aldo, po një djalë është në debat me të fejuarën e ti dhe kjo ndodhë vetëm për shkak të mamas të djalit, do më thënë se nuk e lë të fejuarën e djalit, nuk e lë real, sa do që ata nuk është e rinë bashkë, po... ai prap ndërhyn, do më thënë, jo ku je, pse s'del, pse s'vin këtej, me këtë del, dhe kur e këtë takon rrugës, se kemë janë të janë ca porosi, do më thënë që te kalojnë pak atë normën e lejua që të bësh me rak për një personë. E, kuptoj, e kuptoj. Po, ndërsa dy gra aldo janë, kanë qenë ditën e djeshme duke qarë halët me njëra tjetërën, por e bukra ashtu se më ne ka bë çudi vetëm diçka, domethënë se burrat e ty e tyre janë shok, por ka një gjë se ata janë pak pijetash ose kupton, dhe ndonjëherë te kalojnë masën e asaj, po pak, e kupton, nuk ose janë e çabë qartë. Por e bukra ashtu se gratë në bizetime sipër i kanë lejuar burrat, domethënë që kanë arritur në një pikë sa janë mërzitur shumë dhe kanë thënë që shko, ne më mirë i falim tradhtin, u afalim, u afim Allahu. Që nga e rëndë situata, pëse s'tua? Ngecija? Mos, mos. S'na duhe ngecija tani, me gjitha të hajt, gjyra që ndodhin. Ecim në vecim. Të është një se për këtët mi amor, la cosa buena, është shumë e bukur edhe rezato, mi e prejtësi edhe sensacion, po zoni sajtë sweet në telefon, ndryshe nga tjerat, ajo i kalon, zitha i kalon, esta me i rejna. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 të shtin t'i këtima. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 të shtin t'i këtima. Unë e qeta, dashnin e qeta, si frimzimin më bugur, qëpë që më fali gjeta. O, unë e qeta, dashnin e qeta, ajo se para se funit, po e të dhe e vërteta. Ajo s'është për bardhë, ajo s'është i rushë, ajo nuk është Liza, e s'ko sulkushë. Ajo s'është Samanda, s'dafia Silvana, ajo nuk është Dua, s'rita Asriana. Ajo s'është Maria, e Kalo Santana, ajo nuk është Gjilo, as Luana. Ajo s'është Alketa, Shakira në bicikleta, ajo thjeshtë është të dreta e vërteta. Ajo dhe best, e unë des, e unë des, e unë des, e unë des, po du me shiju. Ajo mu ma këthe njësoj, tigelin, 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 tigelin. I like it, I know me like it. Si rumat të fatin do rëkin në shkru. Me kom bashk, me kom bashk, me kom bashk. Nësë të deja më po pas ta e në këtu. Unë e qeta, dashtin e qeta, si frimzimin më të bugur, qëpë që më fali gjeta. Unë e qeta, dashtin e qeta, ajo se para se funit, po e të dhe e vërtita. Telefonatë në mëngjesi. Aldo në mëngjes. Ku jeni nga Prishtina? Jam Aldua nga Vlora. Po, i dashurët, ra. Në lidhje me temën tuaj, mm-hmm. ka shumë mendime. Ka shumë mendime, po? Por do të regoj diçka që ka ndodhur. Në qartë. Në Finlandë,
ishte një çift edhe në Finland, ë? Në Finland, po. Mm-hmm. Edhe nuk donin qen, domethënë mm-hmm. kishin më dyshe, morën mirë, po ajo shoqja e donte kurse i shoqi jo. Po, e di, not spesh. Mbas disa kohësh vënë me pushime. Mm-hmm. Diku në një shtet. Mm-hmm. Edhe ishin aty, kishin marrë edhe djalin me vete. Mm-hmm. Karu atje, qeni. Po, futën në shtëpi. Në këtë kohë i thot i shoqi do vemi prap. Mhm. Në anë të tetë, vën aty. Edhe qeni atje, sa mi po para se të dinin, qeni mori djalin. Mhm. E hoqi nga karrua. Edhe vati në breg të detit. Po. Kur dolën këta për jashta, çdo gjë u rafshua. E di, kam lexuar. E kam lexuar tek dhe tek vëllimet dua të di diçka. Mm-hmm. Më kuptoni, nëse s'ka rëndësi ju e dini, kështu mm-hmm. që qeni besnik. E qartë, e qartë, e qartë, është besnik. Qeni besnik. Kështu që duhet duhet dashur. E, po, duhet dashur. Në rregull, falenderoj shumë për telefonatën. Telefonata në mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Aha, po la nenë, Flore. Jemi në durës me dhuratën. Hami kote. Në mëngjes, si zemra në mëngjes nga qyteti Durrës. Po, çuka, ha, mbani, as mbani. Vesit, shiet, djel, po, po, mbani, mbani. Shqyra, ha? Me gjitha të, Aldo, për njësë informacionet e gjithës të sotën. Qka për bëti? Një qipë të kësa, po, po shkoni të pini një kafe në faktë, që një të tërë në motor të gjithë, dhe ndërko, një makini për të rrugën për para altë, dhe janë të flasë me të, ku janë rëzduar, por që janë mbrarë pak, por që nuk jepe zi, po, nuk jepe zi dhe altë, ose përse e kërpojnë falje aty në moment, bëjë si shpirti keshë, dhe përta, ishte vajza e që në gjithë të makinë, që më falë, që mos të meni për gjithë, pas e vajza nuk ishte, nuk ishte asë fatim, në mesa më arve që. Ne e kanë zhidur bashkarisht, por që fati njëri ture që nuk të kanë dobu me keqa. Iku tjetër? Me tjetër gjelda, problem gjeli në zënësit në për gjimnaze, pasin nuk shkojnë në përdojrë të mësimit, edhe mësuesit të vje në siklet, ndali në për kafe, e shfrytëzojnë me ngjesin më mirë të rinë në kafe, se sa të shkojnë në në parë në për mësina. Shurin në bëdhe në më. Oke, tjetër? Jo, valaj, unë se kam bërë 5 vetë arinë në gjithmonë në shkollë. Ma merë mandi. Me gjitha të Aldo, një lajnë tjetër pasaj ka të bëjmë një vajzë, ku jeton me vëllajnë e saj, një po prindrit u kanë thënë që duhet të kemë në shtëpi dhe jo të jetojmë bashkë. Në sa di unë, duke qenë qka kështë bërë shtëpia e vogël, që prindrit ka, dhe prandaj kanë dalë në shtëpi me qëra. Ndërkohë, prindrit i kërkojnë që të kemë në shtëpi pasi, a gjojnë më shumë para se sa po të jetonin me tamë. E kuptoj. Duke qenë se hanë jashtë, nuk gatuajnë në shtëpi dhe këtë. E, po, mija, sa të marrojnë lekët, pas e do e kuptojnë. Po, hajde dhe se mos mire, ka, duke mos mire, ka, duke mos mire, ka, duke ke ma? Pas e një tjetër gjë, do të po, një tjetër gjë pas e alë, vetëm të bëjmë me një qift, ku pak mirësisht, dhe më thënë, në bas 2 vitesh, bëhen së është bashkë, duke qenë se asë njëri dhe asë tjetër nuk kishin të luar një lidhje, sepse ishin ndarë edhe pse duheshin alë, por ato zëngat e qifteve her pas here dhe të qojnë edhe në këtë pit, njerë po mbas të vitesh bëhen sërish bashkë, pra janë bashkë. Iko dhe kjo. Tjetër gjë kemi zëma? Pastaj dhe një tjetër gjë po, një tjetër gjë pasaj alë dhe ka të bëjnë një zotëri, ku kërë pi në fakt vazhdimisht dhe her pas here me makinën e vetë, do më dhe ne ka bëtë top top se të përplaset ku atë dhe ku kej, dhe njerë po grua është bezisur nga kjo gjë, pasi aji e detyron që her pas here ajo të marri para borgjë ose kredit vogla, dhe është futur deri në sytë, është shkreta dhe nuk kam përgjigje, sepse është patent punon vetëm ty, po si ato është punon si të dhe pas pak më përpara, pra janë çifti është në një krizë. Sepse nuk jepë zi dhe i kërkom falje nuk firmajt të tjera tjera, po ndonë ka të të dhe gjithë me djetë ka ndodur e një taj gjë. Ka trafik të ty aty? Po, është bërë pak. Ah, oke, mija. I njërë shumë, njërë shumë. Me telefonatër më mëgjesi. Alo, mëgjes. Kush jeni nga pjesë? Jam Lirie, nga Tirana jam. Edhe një kush je? Liria. Oh, Lilo, si dukesh ti? Mirë, si duke një. Falemi ndjej. Ka marrë para disa vjetës, po. Ah, e mi moshuar jam, 80 vjetës. Por temë, keni një temë, gjithmonë temë të jepi të mira. Po për këtë qenin, është një kafshë në shpis, edhe unë kam rritur qen. Po, qeni ka veni në borë, jo në mrena në përdojmë, në për shpi. Po tashi ka arritur koha që një majnë edhe në krevat. Kam
të jep kafsha, të jep një respekt, nuk ta pëj shefin as njëherë. Të do pa gushte. Vetëm të do, do me thëm, jo me djelëzi, jo me... Kurse mit edhe ta prishin. Pa mirë. Dhe ka dëshurin... Së bëjmë krasimin, e. Dhe çant. Po, normal. Edhe, ardo edhe një muzikë dhe para më knaqe e muzika. Nuk e di, a është korane, a është italiane, po nuk e qite ftyrën, më përqeju jashmase. Se mbajmë, ndoshta, ndoshta. Edhe desha që si ftyrë kush ishte, nga ishte. Aha, aha, në reko, ishte dzukero me qepë. Po, nga ishte në ato që atë tëngën para dyfëndësht. Një italion, tjetër arab, duket. Nuk e di, nuk e pas si ftyrë se si nxorre, po më pëlqeu aq tepër, nuk e ke ide. Janë bukur ama, sa muzika është e bukur. Shumë, çdo muzikë është e bukur. Shumë, unë vërtet jam 80 vjeç, muzikë greke edhe këto. I ke qefë? I pëlqej. Jash. Tuti, sa mirë. Jash mase. Është i lartë mirë shumë. Kaq desha më të. Po, zemër, të falenderoj shumë. Ti jep sa tema që neve. E bëmi, atë punë kemi ne, mos kemi ne punë tjetër. Mezi presim në orën 7. Mirë, zemër, të uroj gjithë të mira. Telebrata mirëmëngjesi. Alo. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Alo, mi mjes. Kush jeni nga flisni? Nga Vlora flas. Po kush jeni unë? Unë jam Servet Mato. A Servet si e? Jam, ja, mirë të përndet. Kur dro? Emisionin e keni shumë të bugur, shumë të mirë, po, ne këtu në Vlora, Aldo, ne nuk e shofëm do të klani në vla. Mja tonë të andezësh, dhe shef. Sa te mund të vla, dhe më dhe është tjetër temë. Telefonata e më gjesi. Mi më gjesi, Aldo. Kush jeni nga flisni? Monda nga Tirana. Bona, po bona, si e? Monda, Monda. A, Monda, Monda, mi. Qërë përni? Mija, rrugëve. E, për temën mora. Po, Monda. Edhe unë kam një qenë. A... është shumë i mirë, janë të shurin vete. Qa ratë ke? Golden Retriever. E kam aman, shumë vite. Aman. E kam shumë vite. Golden Retriever, jam prerë për njerëzit. Jam prerë për njerëzit. Aman, me sa prish jam. Të falin dhe shurit, papar. Ja, pa që janë të bukur. Janë bukur, a i tashi është i matë, me gjithë është plakur, po është prapi bukur i dashur. Sa bisë është? është një 11 vjetë. 11 vjetë. Edhe... Ato që i fret mami, apo si fret mami, atë në një rëndësi për mendimin tim. Unë shumë herë, unë një djalë kam, edhe shumë herë nga që e dua shumë, qenin, buki e ka emri. Si ka emri? Ishe mbirë, buki. Buki? Buki. Ishe mbiri, hajte ke unë, edhe sunin e kam të matë, në të qunë, ej, nëne, këti su biri timi. Ke lutë mendë. A më në minoni, se më po unë gjithë ditën me këte. E ma mirë se shpreja është sigur. Jo, e kam lafin që nuk ka rëndësi se të rizurë, rëndësi ka sa dëshurije, si kujdesesh për të. Nuk e di, po të bëjmë pjesëtarë familjes. Do marrë zinë tjetër, apo jo? Nuk është për dëmë deklaratat forta, po të them... Po t'i iki buki, them. Do i kej? Dhe një ditë, base, po. Kam pas dhe një maçok shumë të mirë, po ma shtipi makinë. Ne se ma si këto Golden Retriever në fërë. Po si këta Golden, po gjithë Golden Retriever marë, po nuk gjithë. Ta marë është mirë, jo nga këto që shesit? Jo, ratë, pasë, po t'a gjejë. Edhe bukin e kam gjithë, ma kanë fjellë. Në të në gjithë në golem rasistë, e pashë ishte i humbë. E mora u kujdesa për të. Zemrat, falenderoj shumë për telefonatë. Edhe unë, gjithashtu. Gjithë mia. Golden Retriever, mirë. Dua t'ju kujtoj edhe diçka të dashur miq, ora është 8:02 minuta. Më dëgjoni pa mundët me vëmendje. Okej, mirë, vjoj me telefonatë, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, një ditë të mbarë. Gjithashtu, kushini jo? Jam Luciana nga Beranti. O, Luciana, si dukesh? Mirë, faleminderit, jo mirë. Mirë, po kërë. Uri me për emisionin. Rovë, shmotër, faleminderit. Urdhër e dashu. Edhe unë do thosha që kafshët janë shumë të zgjuar, shumë besnik. Mija dhjet, pa? E unë kam dy që janë imbaj në shpi, nuk imbaj në oborë, shte janë të mësuar, janë të pastër. I kam im qiao, nga da të vejshlit. Edhe jam shumë e pasionuar mbas kafshëve, nuk jam me eca njerëz për shkak të s'kanë dëshirë për t'i mbajtur kafshët ose t'i mbi. Mi normal, secilia. Kurse un kam edhe që janë edhe mance, janë një familje që mbajmë shtëpi. E qartë. Si përfundim? Mua më pëlqen. Okej, rrofsh zemrën, falenderoj shumë. Provojmë tjetër, telefonata e mëngjesit. Alo. Mirë mëngjesi.
Mirëmëngjes. Kush jeni nga Flisni? Kush jeni nga Flisni? Fredi. Po Fredi, urdhëro. Sine Almir. Mirë, faleminderit. Mirë. Un jam Fredi, Fredi këtu nga Nikla. Ah, nga Nikla, po. Po, Shen, un kam një këtu një pastor bek në shtëpi, ajo është një Shen është i kafsh, nuk flet, domthon nuk automatikisht vetvetiu të bën se ta dush, por jo që duhet qeni më shumë se sa një familjar. Jo, nuk e thaj. E dyta Sheni nuk mund të thurrosh, nuk mund të thosh Sheni të hajt tek mami sepse fjala mamë për shumë. Mimi është qartë, çfarë ish kon goja kur? As nusi e re nuk mund t'i thuj nusës në vjerës mami ose vjerë mund t'i thuj ish. Bë nese, po se fjallë dhajtë. Por tjetër mua bërë. Por... Janë kafë që duhet duhen, duhet t'i apë shpak dashuri dhe kjo është gjithë. Kurse fjallë mami mund t'i thuj në e plakë vjetër që s'ka fuqi dhe ka si pjestar familjes mami, por... E qartë. Besoj që nuk, ston, nuk duhet përmendë fjallë mami. Hajt përshëndes. Falenderoj shumë. Gjithë mirë. Vijojmë. Telefonata jemi mëngjesi. Faleminderit. Përshëndetje. Kush jeni nga Flisni? Albana nga Tirana. Bana, ç'u bën ti? Mirë, si jetuat? Mirë, ja bukuri. Desha të flas për temën. Po, bana, urdhëro. Un kam dy mace në shtëpi. Edhe unë i them macës time, hajtë mami. Vërtetë? Kur i thot, hajtë babi. Ata na falin shumë dashuri. Un i kam dy fëmijët e mi, të rritur, martuar. Po prap. Ju shohin pak çuditshëm. Ju shohin çik çuditshëm kalamajt. Po ta lutën me ashtën. Po jo, kalamajt ne kemi larg shpiston. Mu kupton? Ah, të kuptoj. Ne vetëm me masat jetojmë. E qartë. E nga ose falësh dashuri, kemi marrë që të vogla. Të kuptoj. Edhe. Pra, ato falin vetë dashuri pa kushte. Kuptoj. Pra, domethënë ti e quan krejt normale këtë. Po, mos e normale. Mos e normale. Mirë zemër, të falenderoj shumë për telefonatën. Dhe të uroj gjithë mirat. Okej. Vjojmë të ta shumë iqë, 069-221-003. Yeah.
shumë mirë, shumë mirë, shumë. Ja të kemi dashur miq në sheshin Nën Tereza. Dhe kemi në studio Martin Lazanin, i cili është mjek veterinar. Martin, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na shapur. Kemi hapur ne në fakt një temë ditën e sotme i lidhur me, domethënë, është bashkas nga një fjali që zakonisht zonjat më tepër, po jo zotrin, i thon kafshës të qenit, hajte mami ose hajte babi. Pra është normale apo anormale ky reagim? Ma mërmëndja, në eksperiencën tënde, besoj, ke rastisur personat t'il? Jo, kam rastisur, 90% atyre që kam qenë edhe mace, shpi, këshu i referohen. Së të mos më t'vjetrit që kanë këto edhe instiktet më shumë, për ideja është që kur ti e merë, a i me vërtet bëhet si një pjestar i familjes. Ata që e kanë, apo e kanë patur, e kanë provuar dhe e argumentojnë të logje. Tani, duket bukur kur i sheh kështu nga ekrani ose nëpër filma apo kur sheh dikë që po shodit me qenin e vet, në fakt çfarë duhet din njerëzit përpara se të adoptojnë, le të them, apo të marrin një qen? Duhet din dhe kryesoria, cilat janë racat që mund përshtaten mirë me njerëzit. Atëherë duhet din që qeni do punë. Nuk është diçka e bukur që e kemi në shtëpi ose ta kërkojmë fëmijën dhe për shkak 5 minuta në film duket bukur. 5 minuta në film, 1 orë xhiro, shumë bukur. Po në eksperiencën tënde ka kërkuar gjithë duhet një si haçi po. Po. Dhe kush ka marrë si haçi, pjesa më e madhe na janë penduar sepse janë qenë të vështirë. Janë qenë të vështirë. Po, janë qenë të vështirë, një nuk janë për klimën tonë sepse kanë qime shumë të trash. Kam për herë probleme lëkure. Janë pak qenë dominant, janë qenë kokëfort, nuk janë qenë për dikë që merr qenë për herë të parë. Janë shumë qenë mirë, janë shumë qenë inteligjent, por duan një pronar që ka eksperiencë, ditë merret me ato qenë. Dhe mbi të gjitha është problemi i klimës tonë. Dhe ka durim. Shumë durim. Shumë durim se janë goxha kokëfort. Ja marrë. Do të thonë si integrohet një qenë në një familje me fëmijë? Atëherë. Nuk po themi këtë që s'kan fëmijë. Po themi me fëmijë. Kur është fëmia shumë i vogël, nuk do e këshilloja direkt ta merrni sepse janë dy të vegjël brenda familjes së shoqit. Kur thua shumë i vogël, çfarë do të thënë? Po flasim deri mosha 3 vjeçë, 4 vjeçë që fëmia nuk është se kupton shumë. Më mbrapa është më ndryshe sepse një fëmijë që nuk e ka parë qenin, kur ti ja sjell 2 vjet shtëpi do shkoj do e kapi, do e marri, qeni është akoma shumë i vogël dhe ai ka ato instinkte që të luaj dhe ai do shkoj të ti sulet, jo të kafshoj për kafshuan për keq, po kafsho sepse dhe qeni klyshja shumë mësuar të luaj me klyshët e tjerë, duke u kafshuar. Aha, qartë. Kështu që këto janë problemet kur janë të dy shumë vegjël që nuk kuptojnë ky është problemi numër 1 dhe kemi pas raste që e kanë marrë me një fëmijë shumë të vogël dhe s'e kanë mbajtur dot sepse qeni shkon të kafshon të fëmijën për lojë, po ndërkohë fëmija shumë i vogël ja kishte çaj durët. Çfarë thua? Dhe nuk i menaxhonin në shtëpi, kështu që duhet një fëmijë më i rritur. Martin, ka dhe raste kur, domethënë, qeni është përpara fëmijës. Kur qeni përpara fëmijës, shumë kollaj. Shumë e kollaj, sepse qeni është ambientuar me shtëpinë, është po marrin që është një qen i rritur mirë dhe i trajnuar mirë. Duhen ca gjëra në fillim thjesht mësohen, nëse është qen nervoz, duhet t'i vëmë regjistrimet qarave të fëmijës që përpara që mos i vi surprizë në fund. Dhe kaq, është më kollaj të kesh qenin në shtëpi dhe pastaj të vi fëmia, sesa të fusësh një qen të vogël me një fëmijë të vogël. Në qartë, qartë. Domethënë, për të marrë një qen, përveç asaj që e shëtit një herë mjesi në darkë, çfarë janë këto aktivitete ditore që duhet të ketë? Varet nga raca, domethënë nuk është, nëse ti do marrësh një golden, do marrësh një rottweiler, do marrësh një doberman, ta harrosh që me gjysore mëngjes se 10 minuta ndarke ti ja plotësove nevojat atij qeni. Sepse që ai duhet lodhet. Po llogarisim, po flasim për qen dhe se të vegjël janë shumë kolle. Një qen i madh, një golden, po flasim 35 kg muskul. Tash po ta mbyllësh në shtëpi 12 orë, 20 orë dhe dali gjysore xhiro me ty duke hec, ai nuk i plotëson nevojat e veta. Ka nevojë të vrapoj, ka nevojë të çlirojë energji. Se nëse këto energji nuk e çliron në vrap, në gjën që është natyral për të bërë, do të çlirojë duke të shkatru divanin, duke të kafshu kom të karike, se me i vend do i nxjerrë energji, s'ka faj qenë, ke fajn ti që e mbyllë mëna. Edhe ti vetë, mbyllesh brënda, 22 orë, trish ullë në divan, do të fërën dhejmin komën, do të zdo diqa me bë. Po, po, e vërtet. Po, du bëndan, qenë janë më mirë të mbajnë në oborë, Nuk ka rëndësi, nuk ka rëndësi. Unë vetë maj do me manë brënda në shpi, ka shumë njës që maj në qenë të mëdhej brënda në shpi. Nuk ka rëndësi ku e mbanë
që ku rri, sa i shpine ka për të fjetë dhe për të ngrënë. Momentin që ti e nxjerr, ai lodhet, i plotëson nevojat e veta, ai mund të flikë kudo. Ka më bie ta marr në punë. Nuk e ku. Duhet ta bësh xhiro, do ta bësh i vrap. Se s'do të thotë që ti e mbyllën në borë dhe ka borën e madhe ai do bëj vrap. Pa i prapë borri burgosh. Martin, po përsa i përket qenve, le themin të moshuar, se cilët janë ndoshta edhe pak më të rënduar, dhe ndoshta jo më atë aktivitetin e një moshe tjetër, duan tretim veçantë, më çfarë i bën ta ndjehen mirë, qetësia apo dalja? Varet nga çfarë problemi kanë, po flasim që janë 10-11 vjeç, du të kemi që kujdes me ushqimin, se atëherë fillojnë shëndoshën, normalisht vrapi duhet ulet këtë rast, sepse gjithë fillojnë kanë artrite, kanë probleme me kockat, kanë probleme me shtyllën. Kështu që duhet kemi shumë kujdes. Emocionet nuk i bëjnë mirë, se fillojnë problemet me zemrën. Emocionet i qenës bëjnë mirë? Jo, në këtë moshë jo, sepse normalisht kam probleme. Pjesa më e madhe që më të vjetë kam probleme me zemrën. Kështu që emocionet e mdhaja, gëzimet e mdhaja duhet ulur. Do të jemi goxhat kujdesshëm. E marrë vesh. Është momenti që është kujdesi maksimal, po flasim mosha 9 vjeç, 10 vjeç e lart varësisht racës. Të pyes, domethënë si kupton një person që mban qen për herë të parë, që ky qen ka probleme me parazit, ndoshta është alergjit. Parazitët janë ka infeksione. Duam si kuptohet? Gjëja më normale që kuptojnë, po flasim për problemet e lëkurës, parazitët është shumë e kollajshme sepse parazitët i duken, pastaj që i kruhet gjithkohës, bën plak në lëkurë. Nëse ka infeksione të lëkurë ose alergji, zakonisht ndryshon shtresa e ndyrore e lëkurës dhe vjen një herë shumë shumë e keq që në shtëpi ose lëkura bëhet e thatë, bëhet e zbukt. Momenti që ti e ke për infar kohë që jeni dhe ja di kush është lëkura e ti normale, e ke shumë kollaj të dallosh ndryshimin. Në një moment lëkurë në një qime normale, është një qime që shkëlqen, një qime që nuk është e thad, një qime që është e but, ato e kuptojnë. Duke shku një herë një javë të veterineri, nuk ke nevoj një herë një javë, është shumë shpesh. Një herë në muaj, një herë që të bësh ato antiparazitare, një herë në muaj, mund të dhe shikoj veterinerin. Nga që është fillimi o burë, ke pas si puna asaj që merr një makinë të re dhe e la ditë. Pastaj ajo e bëhet tret barja. Harrohet. Normalisht kur sa e merr janë to vizitat e parë dhe janë vaksina, kështu që një muaj e gjys, dy muajin e parë dos do do e sillesh pothuajse çdo javë. Se ka për të bërë vaksinat, ka kontrollet, ka këto problemet e para. Kështu që përgjithsisht 2-3 muajt e parë gjithë e sjellin, sepse të duhet sjell. Pastaj më mbrapa mësohesh e kupton se çfarë do, ai bëhet më i fortë. Problemet më të mëdha kanë ku deri kur shkon 1 vjeç e gjys 2. Qa kanë smune, qa kanë probleme, të mbaje shfaqin atere. 2-8 vjeç, 9 vjeç, 90% rase s'kemi probleme. Nuk ka probleme. 9 vjeç e lartë, fillojnë nga halët e moshës të tretë. Ato jam problematike, se atere je lidhë me vërtej me keni. Shumë familje në vëndin tonë, në qytetin tonë, ndoshta janë duke folur, ore, ta marrë një qenë, mos e marrë një qenë. Ta marrë një qenë, mos e marrë një qenë. E para, në basi vendosin që po ke, kërkojmë. Ka furnitor në Shqipëri, të them tërësht nuk kam besë të dyqonet, me thonë drejten. Jo. Nuk kam besë të dyqonet, se leje që nga një zërin shu, jepo ne shu në ashtu, por nuk kam besë. Unë kam e provë, gjanë. Këtë drejtë, që s'ka. Ku gjëndër më la? Në gjithë botën nuk blehet qeni në dyqonë. Ky është i koncept që është këne, sepse ka që kemi ditë dhe para pak kohësh. Ka që në thonë në bursë? Qenë blehet në rica. Në rica? Pra, në ferma. Në ferma, në ferma që rrit një racë, jo në ferma që ka 200 qenë, 50 moca, shetë dhe papagaj. Po flasim, ti do... Shetë papagaj dhe kartë haribuse. Po meni që ti do një golden retriever, ti do shkosh të dikush që rrit golden retriever, që ka breza që i rrit, që kur të jepat qenë... Në Serbi kam gjuar. Në Serbi. Në Serbi ka rrasat më të mira, po varë ku shkon Serbi, se ka në Serbi 50 euro, ka në Serbi 3000 euro, ku do ka. Ti nuk ke nevoj vëndë, ti shikon kush është aji që e rritë të qenë, sa breza ka. Si e merte informatë? I ke online, qdo gjë e ke online, shkollaj fare, kontakton online, e prenoton klyshin online. Oh? A i bën një intervist, sepse nuk është në dyqan që ti shko e merë si ku përmerë i paqarape. Po, a ti e shkon dhe të bën intervist a i që të ashet ty. Dhe në fund ditës e e mund të thotë ti nuk je për këtë qenë. Dhe nuk të ashet fare. Sepse nuk janë këto që aman kush pa marrë, ato janë, i kanë të prenotuar klyshët që 2 vjetë për para. E kuptoj. Thënë, këshu bled një qenë që është një qenë i shëndetshëm, që është një qenë që nuk janë shef derën veterinerit, se e ke edhe me certifikat race, e ke edhe me teste genetike, e ke me çdo gjë, e ke të rritur në mënyrë perfekte. Dhe ky është problemi më i madh që këtu nuk e marrin, sepse këto qenë normalisht kushtojnë pak më shumë, po në fund ditës ku merr këtë 300 euro, 400 euro këtu që kanë filluar, këtu i shesin nga 1000 euro. Dhe
shkojnë dhe herë aq me smundje, me probleme gjenetike, me gjëra. Ja, me pasaportën. Aty të shkon. Ndërkohë mund të marrësh diçka, se këto lloj qenë racash kushtojnë. Kushtojnë edhe 2000 ca. Por ama e merr një herë, e ke 3 muajsh, e ke një qenë që nuk ka as probleme psikologjike, as probleme fizike. E ke me vërtet qenë që ta marrësh dhe ta gëzosh. Jo qenë që ta marrësh dhe të fillojë vujtja sa e merr. Pra ti thua që si e lëmë blek këtu? Unë nuk e këshilloj. Për herë dalim me probleme. Dhe nëse s'dalim me probleme në fillim, dalim me probleme gjenetike mbrapa. E di, e di. Sepse nuk janë raca me vërtet pasta. Ato thonë, ky është golden, pa i certifikat, pa një pen, pa si gjë fare. Se printohet të burra dhe mos. Siç janë shit pomerianët që duhet të jenë 2 kg, kanë dalë gjithë mini spica 10 kg. Se kur janë të vegjël, janë gjithë burr, janë kafës, dallohen. Të bëj një pyetje, domethënë me ndryshimin e atmosferës të glob, ose të themi me ngrohtën globale, ndikon në problemet në sjelljen e qenve. Kjo ndryshim i modit, domethënë tani s'ka njerëzit domun, sepse po ta vësh re gjithë jemi si të lot, si të të dëgjon, të shku presioni ajrit, jo po thonë ngrohtë globale, jo po kështu. Nuk para vuajnë ngrohtë, është probleme më shumë me parazitet dhe smundjet e transmetueshme që tash si dihet. Normalisht në dimër nuk para bëjnë shumë antiparazitar dhe nuk është në mbrojtje shumë e madhe, s'ka probleme, por ka arrit puna që kemi gjetë rriqna deri në 10 orën në janar, kupton? Dhe këto janë probleme, pra qenësh gjithkohës duhet të jetë në mbrojtje sepse gjithkohës u zbinë herë temperaturat. Normalisht duhet të jetë 9-17 gradë jashtë. Që mos kena probleme me smundjet parazitare. Po vjen në dorë ne të duhemi me të shkurtra. Po. Po. Tani, për sa i përket ushqimit, shiten në këto supermarkete ka lloj-lloj gjonash. Ka një ushqim specifik apo merr ca tas aty dhe et. Ideja është varet ç'a problemi ka qenë ose mace jote. Nëse jam që kam probleme tretje, normalisht do shkosh të gjesh një ushqim veçantë. Mirë është shkojmë te këto markat premium që janë pak më të mira, por ka qenë që hajnë çdo lloj kokrë dhe s'ka problem. S'ka problem. Ideja është të evitojmë ushqimin e shtëpisë, të jemi më shumë te kokrë, sepse ushqimi i shtëpisë, ndryshe nga çka kanë ngrën qeni që kanë pas kë gjyshi që hatë për herë kocka dhe ka edhe ka jetu 15 vjeç, ai qenë ka qenë mix. Ai që nuk është as Rottweiler, nuk është as Pomerian, nuk është një racë që nuk është bërë për rezistencë, është bërë për bukuri. Kështu që racë për bukuri është delikate. Duhet ha një ushqim balancuar që ti duke i dhënë i ditë kos, i ditë çikoriz, i ditë kujtohesh ku ose kam i mish vici po ja jap, nuk e bën të balancuar. Nëse do ushqim shtëpie se nuk ke besim ke kokrat se kanë kimikate të tjera me radhë, duhet shkosh te një veteriner nutricionist që do të bëjë një dietë të balancuar për qenin tënd. Që doja gatuash veç. Nuk do haj çahati. Na doli të qeni me dietë tani? Po të shitov se do të ushqimin e shtëpisë bëhet siç është për të bërë. Nuk ke mundësi të bësh ushqimin e shtëpisë siç është për të bërë, do të marrësh kokrën. Nga të gjithë veterinerët ne dëgjojmë që domethënë duhet të dalin sa më shumë në natyrë. Tani, të dalin në natyrë. Ka rrisje? Nëse qeni është i mbrojtur ka antiparazitarët, ka vaksinat, mund dalin në natyrë, sepse natyra është gëzimi më i madh për ato. Nuk mund dali pa litar në vende me njerëz dhe nuk mund dali pa litar në rrugë. Sado që kam besim që s'm'vjen, kanë kalu të gjithë rrugën e janë përplasë gjithë makinë. E kuptoj, e kuptoj. Kisha këtë pyetje, unë do të them që si bëhet vëlla kur ti del me qenin, shëtitje, dhe të culen qenë të lagjës. Çfarë sikleti kam parë në dy skena, bop. Jo, unë përgjithsisht e vuj vetë, po thjesht do t'i qetësosh. Unë me timin, po të qetësohet ai që ti ke krah, vin lefin vërdall dhe hikin. Aha. Me të vegjël problemi është se njerëzit përgjithsisht panikosen dhe hikin me vrap me qenin. Unë mendoj që hikin me vrap me qenin, s'kam fajë normalisht. Shtjetë gjëta bëjun që e di, ulem 5-2 minuta qetësohen, hikin ato hiki unë. Por njerëzit normal nuk janë mësuar dhe është goxha problem kjo. Është problemi që ke di. Është goxha problem. Normalisht nuk janë të rrezikshëm, por nëse ti panikosesh, merr qenin tënd dorë dhe ja fut vrapë, ato kanë instinktin do të ndjekin. Po brapo. Duhet të rim të qetë. Në momentin që qetësohemi ne do lefin, do hikin, nuk në momentin që ti ri qetë, pa lëviz nuk bën gjë. Mirë, Martino, ti rrosh ta. Falenderoj shumë. Faleminderit. Edhe ku dëgjoj? Me 7 bandja, ta marr mosë. Po merë, provoj. Vetëm merë të vogël, jo golde. Çështja e kohës. Do i zmet, do kohë. Do i qik dedikim. Duhet me o majtë mirë. I dashë të prenderoj shumë. Prenderit. Dhe shpresoj që njerëzit nështë atë kënë gjetë një lojtë përgjigje, përsa e përket ose dyshimeve, ose
asaj që duhet apo s'duhet me marr në qenë shtëpi. Dhe sa të përgjeshëm duhet të jenë. Se është bukur ta shohësh televizor, po, kur e ke në shtëpi. Kur e merr duhet të ti ke përgjegjësi për atë. Përgjegjësi e madhe. Nuk mund të marrësh dhe ta nxjerrësh në rrugë. Gëzoni sa keni, po imagjinoni kush s'është. Bosht, të merrim afër. Mirë, i dashur, faleminderit shumë. Faleminderit. Falenderoj shumë. Vjojnë të dashur miq, 069-20-21-003. Me telefonatën në mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonata. Alo, më mëngjes. Kush jeni nga fjesni? Albeni jam. Beno, ha, beno. Për me një mëndim, për me një mëndim, nuk anë normale. Ajo, mi e thonë, shenit mami, mami shen. Qeni e thonë mami? Babi shen. Edhe një, qeni nuk thonë mami? Nuk anë normale, më botë. Po pse më bën? Për mendim ndem jo. Po pse nga bazohet ky mendim i vjetër që ke? Jo. Hë. Ku i bazon? Nuk është normale, te thosh ai kopshe. E kuptova, e kuptova. At kop. O bëna e kuptova. Unë kam frikë për veti. Ke frikë? Keni motën. Unë kam frikë. Pse ke frikë? Po. Po pse më valla? Jam ti bin njeriu që i kam frikë. Je ti bin robit. Edhe masën? Po. A mos e fut kot. Unë kam frikë. Jam i thënë në shenin mamin. Po ara bëni? Hadi ke mami, hadi ke babi. E qartë. Ta nuk je për të punë, apo jo? Ja. Në rregull, bëna rrof vllai, faleminderit. Telefonata në mëngjesi. Mëngjesi Aldo. Kush jeni nga fisni? Bruno da Roma. Ylli nga Roma? Bruno da Roma. Ah, Bruno, Bruno, si dukesh? Jeni Aldo. Faleminderit. Urdhëroj dashur. Është një temë shumë e prekshme, Aldo. E prekshme, po. Kjo shpreja është mase normale dhe e pju normale. Pju normale, sepse të duash një qenë është barabar të duash një fëmi. Unë kam pasur një qenë të vogël, jo kshaj, dhe që unë në rampu. A ishte më i dashur se sa fëmijët që i kisha. Nëjse. Mu më vdiqë dhe jam shumë i pikulluar. Do të kesh një kafë, Shardo, në shpi, është gjëja më e mirë, është sepse kafshën kur hyn në shtëpi të ullët në qafë, të don pa interes. Pa diskutim, pa diskutim. Të don pa interes, kurse shtëpia edhe po vitë të don interes. Pra kafsha e qartë. Po them që është një diçka mase normale kjo shpreti që vendos. I dashur, të falenderoj shumë për telefonatën. Edhe juve. Çao. Bona telefonata. Gjithë të mia. Okej. Okay. Po kemi kaluar shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri këtu në studio, nuk vonohemi. Okej, okay. Mirë shumë. Vija me telefonatën, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Juli nga Korça. Po Juli, hamo. Në lidhje me temën ndeshat të flisim. Po Juli. Që moti ishte një fjalë e urtë që the, jo e urtë, po një fjalë që theshin këta pleshtë. Zoti pa fëmi mos të lente. Po ashtu theshin Zoti mos në lente pa qene pa mase. Se kam të gjithuar? Për mendimin tim, pra, i thuash maces apo qenit, aj në mami, aj në babi, aj në daja, aj në tezja, si kur nuk shkon. Nuk shkon, e qartë. Ja. E qartë. Mirë, ju li faleminderit shumë, rrëzbla. Telefonata një mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Jam Beni nga Tirana. Benoma? Aldo. Po ben. Dëgjova që po macet me sheqen. Edhe një herë? Dëgjova aty kur po folse me veterinerin që po macet që të merrshë një qen. Duhet dish i gjo, Aldo, duhet në fillim përgatitesh. Po lërëm se e di ti. Për fundin. Lëre. Sepse unë jam gjeje, jam rrit me qen. Atë po i thoja veterinerit. Që t'jep kafsha. Atë po i thoja veterinerit. Dëgjo. Po dëgjoj, po dëgjoj. Kurse këto pjesa që i thua mami, babi, ja kupta. Janë që këtë, dëbëdan, okej. Okay. Le ta marim pak, figurative. Bravo. Figurative. Bena Rozle, falenderoj shumë. Përshëndes. Gjithë të mirat. Shëndet e mbarësi. Mirë, vjojmë. Me telefonatën i mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Beti nga Tirana. Ai Beti. Mirë jeni. Mirë. Mendimi im është ky. Pavarësisht se unë nuk kam pas kontakt asnjëherë me qenë. Një rast ka qenë ke shoqja ime dhe ai qen ku shkoja nuk priste të hyja mbrënda dhe tuleshte, tulesha, që të më vinte në preher. Vinte në preher? Dhe unë aty kam kriju dashuri për kafsh. Isha pas kontakt asnjëherë. Deri në këtë mosh, madhore. Dhe unë e argumentoj në këtë mënyrë.
qeni kafsha është në bazë të instinkteve të lindura dhe të jep atë që ndjen, nuk ka hipokrizi, nuk ka hile, nuk ka interes, atë që jep të jep. Dhe ai person nuk e quaj në hata e madhe pse thot hajde te mami pa. Ose te babi, sepse ai do të shpreh atë që i ka plotësuar ai qen në dhënien e dashurisë pa kushte. Pa interes. Në atë moment ai gjendet borë, gjendet larg fëmijëve dhe ai person do të shpreh dhe ai atë dashuri të madhe që ka për atë dhe dashuria dihet e madhe është vetëm për fëmijën pa kufi. Që që ai bën një krahasim në atë moment, hajde te mami. Shpreh dashuria. Shpreh dashurinë dhe dashuria më e madhe është për fëmijën dhe në atë moment e shpreh. E që i quan si fëmijën e vet. E qartë. Kështu që nuk është e gabuar. Rrofshin e morën. Gjithëmira, gjithëmira, gjithëmira. Ja, jemi me Olën në Shkodër, e cila sot na paska ardhur çift. Ha mi Ola. Olë. Dhe me djalin e madh. Gjese. Ha mi Ola. Miki që rikthehet në program pas 10 vitesh. Çfarë? E kemi pas ndjer dikur në program, po. Sa që ka bërë çuni mi, sa që ka bërë çuni mi. Është babur. Është babur. Në fakt është plak, sepse Miki është 13 vjeç sot, por që bahet mirë, ndërsa sa i përket kësaj pjesës te mami ose kështu, unë kam zgjidhur se gjithmonë Mikit i thoja hajde te nana. Ndërsa djalit i them hajde te mami, kështu që e qartë. E kam zgjidhur këtë problem domethë. Mirë po. Kanë edhe këto dy me njëri tjetrin një harmoni të jashtëzakonshme, mënyra se si e mbron djalin e vogël domethën është. Ha, do të them, Miki ka qenë para çunit. Po, shumë përpara. Miki është 13 vjeç, djali është 10 vjeç. Si e priti Miki kur erdhi çuni në shtëpi? A dit ka qenë shumë i egzaltuar, vetëm kërcente, do të ta shikonte, u afrote aty edhe kështu, ndërsa tani është shumë protektiv. Pra, në momentin që ne na vjen dikush në shtëpi dhe dëshiron ta putin apo ta prekin djalin, Miki nuk i lejon. Çfarë thua? Sepse mendon se ç'a po i bëjnë, domethënë, edhe vetëm ju le, se kuptohet Miki nuk kafshon, po thjesht le, edhe i tregon që nuk duhet të afrohet domethënë tek djali. Është një shenjë xhelozie, më thon drejtën. Po, xhelozi ndaj me e ka shumë, me thënë të drejtën. Sepse, por edhe këtë pjesë kemi zgjidhur, në karrocën e djalit kemi atë koshin aty poshtë edhe aty qëndron Miki, domethënë. Dhe kudo që dalim, kemi edhe Mikin me vete në mënyrë që t'ia hekim pak sa atë xhelozinë që ka, domethënë. Ma shikoj, shikoj tani. Kur e thua kështu duke lezetshëm, po në fakt e bërë dispja ka mundin e vet apo jo? Ka mundin e vet sepse edhe Miki ka ato të veta, se është pak a shumë si një tani është si një plakush i vogël, jo si fëmijë më. Ka ato nevojat e veta, kuptohet, po që duke pas parasysh edhe historinë e tij që u gjet në për kazane me turina e tjerë e tjerë. Çfarë ju ke marrë? Mendoj që po, e kam gjetur aty. Si shumë kafshë të tjerë. Çfarë rastësh? Në fakt disa veterinarë amerikanë kanë thënë që është mix terrier. Domethënë racë përzime. Racë përzime. Po që po, si duke nuk është racë pastër, si që ndodhë, të më thënë, me këto racë të tyre, po, tek mix terrier është. E, kuptoj. Dhe, në fakt është shumë i urt, Miki nuk është qenë që grindet, apo që le në përshpi kod për arsye, për të më të jenë dikush të këdera. E, kuptoj. Po, është shumë i mirë. Mirë, se për Miki i morën vesh, tani, nga Shkodra që bëhet për mirë Miki? Nga Shkodra vetëm gjëra të mira kemi, me thënë. A për hajër, o zotë. Ka filluar puna për rregullimin e zonës së Strales. U sa mirë. Që edhe ajo është një histori e jona vjetër që e kemi komentuar gjithmonë. Po, gjithmonë. Dërsa tani Strales do bëhet, nuk e di, domethënë një mrekulli e madhe. A me hati. Po. Çfarë do bëj? Fiksi aty kafe Flora. Çfarë do bëj? Po, do bëhet komplet me si tip pedonale, do sistemohen komplet dyqanet, do më thënë është kapur nga fillimi, do më thënë tani është tek pjesa rrugës, është hequr komplet asfalti dhe do bëhet vërtet shumë bukur nga projekti që është prezentuar. Je dhe funi. Si duke diçka shumë e bukur. Po, me zërë po apresim në fakt, se e kishim të nevojsh me regullimin e Strales. Po, dhe
bash me regulimin e zdraljes, po regulohet edhe tregu i rusit në fakt, cili edhe ai ka qenë një treg problematik, dhe me sa duket, më në fund do dalim edhe ne të bëjmë pazare si njerëz, domethënë. Jo, si jo uve. Me, si dikur që ishte peshku në tokë, apo mishi aty tek ato që nuk e më po kjo, ky peshku në tokë ju bëni peceni. Po po, ajo na ka mbajtur, nuk e di tani ç'a do bëjmë, domethënë, por që do mundohemi ta mbajmë veten. Qartë. Ndërkohë, në fakt jemi shumë keq me gështenjat gjatë kësaj periudhe, sepse nuk është e ka shumë për ne, dhe po tash do të morim Italia ti u vazhdoni kot. E po po, i mori Italia. Ndërsa arrat në fakt për cilat po interesohesha, janë shumë të vogla ato të tropojezve të kukësit, por janë të shëndetshme. Pra, nuk janë ato arrat që jemi mësuar të shohim nëpër tavolina montane të mëdhaja e tjera, që thyen me dorë, janë të thjeshta, ndërsa këto janë të forta dhe të vogla, por që janë të shëndetshme. Ky është edhe lloji, domethënë, i arrave që do të vijë së shpejti. Ndërkohë, në fakt edhe diçka tjetër, kemi patur njerëz të dhunshëm që kanë qarkulluar nëpër qytet dhe që janë arrestuar nga policia. Po, kemi pas një 2-3 shere banale. Po, gjatë punës së tillë raste. A dhe mos. Por mirësisht janë lokalizuar, domethënë. E bosh qyr. Mi më ola. Mikin do të shpi besoj apo jo? Po, patjetër. Mirë, atëre. Shëndet e mbarësi. Ju uroj mikit. Të dashur miq, të njëjtën ja urojmë dhe juve, duke ju uruar gjithëve një ditë sa më të mbar, shëndet, mbarësi dhe qofshi të gëzuar. Mos harroni, keni njëri tjetrin. Ajse e keni. Kalofshi mirë. Dëgjohemi e shikohemi me kismet Zotit sërish nesër në 7:00 minut. Tung tung. Se do ti mbyll gjithë dyert sot. Se puthjen tënde dua që ta ruaj fort. Ndalo një qast e mi lezo. Gjithë shpërimet e jetësime. Na kësën arëtho, thëllo bali, na kësën arëtho. Na me kondashu, s'ti nga galashu. Na kësën arëtho, gjati jalo dhe boro. Nga zho ma kriashu. Më jep një shans akoma. Se thëllu akoma. Ise me sa sti kardja mu akoma. Akoma mja fora. Këti pa i kardja. Sa ga pau akoma. Ku do të gjesh ti një si unë. Që si e që më ndur të përte të dua shumë. Dalo një qas e mi lezo. Qindë shpërime e jetësime. Na kësën arëtho, thello pali, na kësën arëtho. Zhojnë sam sema, ola spazmena. Na kësën arëtho, gjati bori na trelatho. Goj se sena. Akoma me veqa, më jep një shans akoma. Se thëllu akoma, ise me sa sti kardja mu akoma. Akoma mja fora, këti pa i kardja, sa ga pau akoma. Saga pa o akoma.
akoma me mbeqan, saga pa u akoma.